Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të Drejtë për Drejtë, do të flasim për protestën kombëtare të opozitës e cila zhvillohet nesër në orën 20, pra në 11 korrik, përpara kryeministrisë do të jetë stacionimi i fundit. Në studio me mua është zoti Klevis Balliu, koordinator për Tiranën, por edhe shefi i organizimit brenda Partisë Demokratike. Përshëndetje, mirëseerdhet në studio. Përshëndetje. Faleminderit. Jeni në përgatitjet e fundit, besoj, apo gjithçka e keni gati? Vazhdojnë përgatitjet, vazhdojnë lajmërimet, vazhdojnë takimet me qytetarët. Edhe sot do të vazhdojmë në Tiranë dhe në gjithë vendin në takime, duke i ftuar qytetarët me fletpalosjet tona për të marrë pjesë në këtë protestë, për të informuar ato për arsyet pse duhet të marrin pjesë në këtë protestë. Ç'është e vërteta, në shumë raste na ka qelluar që qytetarët janë të mirë informuar për situatën në cilën jetojnë. Situatën në cilën ata jetojnë, po edhe pjesë tjera që mbase nuk i prekin drejt për së drejti, si që janë çështjet e politikës jashtme, imazhi i vendit sot në Europë dhe në mbar botën, dhe ato të cilat shpeshherë duam të t'i quajmë sikur nuk po qytetarët nuk i dëgjojnë, se që janë problemet dhe shkeljet e kushtetutës apo të ligjit. Qytetarët janë të mirë informuar. Ajo çfarë kemi hasur është që kërkojnë nga opozita që t'jenë më aktiv edhe për së vërtetës më agresiv ndaj pushtetit. E kuptoj. Ju keni qenë gjithmonë aktiv në protesta, edhe në protestat që organizohen përpara Bashkisë së Tiranës. Me këtë protest kombëtar për cilën do të vijmë flasim në vijim me detaje, po i paraprim një pyetje tjetër, përmbyllet cikli i protestave, pra edhe ato përpara Bashkisë, duke qenë se është kombëtare apo i shikoni të veçuara nga njëra tjetra dhe aty do të vazhdoj e këtu jo, për një kohë të caktuar? Në situatën aktuale në Shqipëri është shumë vështirë që mesazhi të dali. Është shumë e vështirë që një denoncim të rezistojë gjatë, sepse këtu çdo gjë harrohet. Një nga arsyet pse protesta e Tiranës është e qëndrueshme dhe duhet të qëndrojë është pikërisht sepse këtu këto afera korruptive harrohen dhe të gjithë pastaj nuk merren më me to. Mund të marrim rastin e Maznikut, i cili ka vjedhur aty me këta drejtorët, po njësoj, por me qënë se aji është larguar, është harruar si figurë Mazniku. Dhe në qëse ne do të lejojmë që të kaloj dhe kjo aferë, dhe një aferë, dhe një aferë, dhe një aferë, atëra jo do të ishte një dështim. Pa tjetër është vështirë organizimi këtyre protestave në këto kohë. Por, se, për shkak të motit, apo? Jo vetëm për shkak të motit, por problematikat të ndryshme. Përballja me pushtetin nuk është e lehtë. Agresiviteti i një pushteti të korruptuar është shumë i lartë, sepse ata e dinë që janë të kapur me presh në dorë, si thua. Dhe për këtë arsye, forma e vetme që ata kanë për të mbrojtur është dhuna ndaj qytetarëve, qoftë ajo verbale edhe fizike, me arrestime boshe. Për shembull, gjatë protestave të Tiranës që për së vërtetës nuk përjashtoi fërkimet që kanë patur që janë në çdo protest në gjithë botën, madje në Shqipëri janë fërkimet më të vogla të mundshme krahasuar me botën demokratike. Arrestime ka patur pafund. Do të thonë, dhe informacioni policisë vjen në sekonda për qytetarët kush ishte në protestë, nga erdhi, nga ishte, ku rrin, ku jeton, me kë jeton, kurse për këta Rion Veliajn dhe të gjithë hajdutët që ai përfaqëson duan vite të tëra deri të mbushet mendja për një akuzë që ne kemi vite që e ngrejmë dhe e vërtetojmë. Pra protestat kanë një rëndësi etike në këtë situatë. Po mund ta ngrini, po janë institucionet e drejtësisë që do duhet të hetojnë, ta vërtetojnë dhe të veprojnë, siç vepruan me 5D-n për shembull. Çfarë kanë vepruar me 5D-n? Se janë arrestuar 3 ushtarë, janë zëvendësuar me 3 ushtarë të tjerë. Tu nuk është çështja e një individi, këtu është çështja e ngritjes së një sistemi, se më thoni ju mua si është normale që vitet po njësoj me nepotizëm në Bashkinë e Tiranës, në Ministrinë e Infrastrukturës, në Kryeministri, në Ministrinë e Energjetikës, në Ministrinë e Mbrojtjes, në çdo ministri vjedh njësoj, sepse ky është një sistem. Të quaj drejtësi se po kap 2 ushtarë dhe ndërkohë aferat vazhdojnë, po janë arrestuar prinë senatorët edhe ministra. Po a vazhdojmë paguajmë ne? Unë nuk e kam dëshirën dhe qefin të shoh njerëz që po shkojnë në burg për të bërë filma dhe aventura. Unë dua rezultat konkret. Rezultati konkret, drejtësia një vetëm konfiskimin dhe parat. Ku janë parat për qytetarët? Ku janë vetëm që nuk konfiskohen parat, por qytetarët vazhdojnë të paguajnë për këto afera? Pasuritë atyre që janë pjesë e 5D-s janë konfiskuar. Ku konfiskuan? Provojnë, merrin telefon hotelin. Tani mund të rezervoni, bën 100 euro nata. Rezervojeni tani, live në studio bëjeni.
hotelin që supozohet që këta të kenë konfiskuar. Dhe nuk është kjo çështja, nuk është ai hotel, ta kanë marrë qindra miliona euro. Ku duhet të konfiskuar paratë e pushtetarëve që kanë firmën në dorë? Që është kryeministri, është ministri, është kryetari i bashkisë. Dhe prova e kësaj është fakti që ne vazhdojmë të paguajmë për këto afera. Në këtë kontekst, qytetarëve nuk mbetet rrugë tjetër përveç protestës. Pra, kjo protestë do të vazhdojë pavarësisht asaj kombëtare, pra janë të veçuara nga njëra tjetra e kanë fjalën. Çdo protestë duhet të vazhdojë. Nuk janë të veçuara, asgjë s'është e veçuar. Erjon Veliaj si bën dot ato pa Edi Ramën. Dakor, po, një protestë kombëtare nuk është e përjafshme apo jo? Patjetër. Në këtë kuptim e kam. Pra, patjetër, po në rastin konkret, kjo kombëtarja do të vazhdojë, ajo e përjafshmja përpara Bashkisë së Tiranës apo jo? Apo përmbyllet cikli? Jo, nuk ka asnjë cikël nuk përmbyllet. Aksioni opozitar nuk do të përmbyllet. Mund gjen forma të reja, forma më të forta, forma më ballore, por